Aktet kriminale të dhunës në familje, ku viktimat kërësore janë gradë dhe të mjetë, kanë përsuar një rritje të konsiderueshme i me të njetën për jullë të vitit kaluar. Për 6 mëjorën e partë të 2017-ës, janë 1.100 që rastet të denuncuar a pranë organizatave të antilunës në qarkon në shkodërës. Kjo dukori negative është faqet kërësisht në premjet dhunës fizike, psikologike, emocionale, asaj seksuale e tjerë. Si pas ponojzve të këtyre qëndrëve ndërshkacet kërësore me të gjëndëja rënduar ekonomike. Ne kemi rreth 22 raste të cilat janë raste e, grash, fëmijesh, raste denoncimi, pra të paracitura në e, një muaj. Pra për shdo muaj ne kemi 22 raste denoncimi të dhunës në familje. Pra. Për 5 mëjorën e partë të vitit 2017, numëri grave që kanë denoncuar dhunën në familje ka patër një tendens në rritje edhe në gjykatën e shkallës parë. Zio dhe martesave kemi rreth 216 numërin kurse për urën e mbrojtjes i kemi rreth 31. Ka një rritje të vogël. Ka një rritje të vogël. Pra dish në vitin 2016. Shkoja më kryesore janë është ekonomia. E këto do të thonë realisht realisht janë do të thonë edhe papunësimi. Ka të bëjë shumë. Po këta probleme më shumë i kina i kena në zonën rurale sepse janë qytet. Vitin e kaluar ka patur rreth 177 raste me objekt urdhërmbrojtjeje, ndërkohë që për zgjidhje martese mitelli të një të tilla. Duke parë që dhuna në familje ka një kosto sociale dhe ekonomike, nevojiten masa më efikase nga ana e strukturave shtetërore si zbatuesit të drejtpërdrejta të ligjit në fuqi.